April a përmesnatës, një lëkundje tërmeti për e 7 balësh freku disa rete në jug të vënditon, duke patur si epiqender zonën Malakastër e Tepelen. Tërmeti në zona e fshatrat të ndryshme shkatroi me qindra shtëpi banimi, shkolla e të tjera. Në rrethin e Tepelenës, 390 shtëpi u bën të pabanueshme, 500 të tjera u dëmtuan rënd. U goditën sidomos qatrat e thella malore si Rabije, Izvor, ku tërmeti rafshoi pjesën më të madhe të shtëpive të banimit. ...227 shtëpi u shkatruan fare në zonën e Malakastrës, nërsa rreth 1000 të tjera u dëmtuan lehtë. Tërmeti la kudo gjurmët e veta. Në rritin e Beratit, a i dëmtoj më shumë zonën malore të Terpanit, ku u shkatruan 133 godina edhe u bënd të pabanushme 190 të tjera. Në rrethin e Skraparit, tërmeti goditi veçanërisht lokalitetin e Therepelit. Këtu u shkatruan 80 godina dhe 264 të tjera pësuan dëmtime të lehta. Shkatrimet më të mëdha i pati kjo lagje e fshatit Therepel. U dëmtuan në rëndë shatrat Mërtiraj dhe Karbunar në zonën e Gorishtit të lokalitetit Selenicës. Në rrethin e Përmetit u godit sidomos lokaliteti i Ballabanit, ku pati 15 shtëpi të shkatruara dhe 20 të tjera të dëmtuara lehtë. Ashtu si në Dibër e Librazh në dhjetor 1967, shumë shpejt këtyre rënimeve nuk do të mbetet asnjë gjurmë. Si çdo të vetë populli i këtyre krainave, Shqipëria çelik kala, veç për ty tronditje s'ka. Që në urët e para arritën në këto zona autoambulancat për mjekimin e të kagosurve. Brënda natës erdhi ndihma për popullsinë e dëmtuar. Megjithse tërmeti ra natën kur shumica e njerëzve të flinin, pati vetëm një të vdekur dhe 65 të kagosur, të cilët u mjekuan me njëherë. Një pjesë e familjeve të dëmtuara u sistemuan në shtëpite paprekura nga tërmeti dhe në qadra. Ende pa ushuar mirë valet e tërmetit, në këto zona arriti fjale e ngrohtë e partisë, telegrami i Komitetit Qendror dhe i Këshillit Ministrave për zhdukjen e pasojave të tërmetit. Erdhi zëri i masëve të gjëra punonse, zëri i gatishmërisë për të marrë pjesë në shërimin e plagëve.
Nga të katër anët e adheut, u nis karvani i makinave të mendimat e para me vullnetarët e parë. Atmosfera revolucionare e vjetorit 1967 shihet sot përsëri në zonat e dëmtuara. Po ai solidaritet i madh i të gjithë popullit, po ajo ndërgjegje revolucionare, po ato njerëz të mrekullueshëm që mbi çdo gjë dhën parullën e partisë një për të gjithë e të gjithë për një. Me njërë në bas tërmetit, shatrat në zonat e dëmtuara u kthyen në një kantier të vërtetë ku zihen puna pa pushim. Gërmatave filloi me njëherë puna. Sot, veç entuziazmit, ne kemi edhe përvojën e fituar në divër e libral. Fatkesia kalohet shpejt kur je i bashkuar, kur se cili merë mbi supe një pjesë nga barra e shukut. Është kjo një shprehje tjetër e unitetit shelnikt të popullit tonë. Partia është gjithmonë mes njerëzve në çaste feste dhe gëzimi, në çaste fatkeqësie dhe idhrimi, sepse ajo i ka rrënjët e veta thellë në popull. Kryetari i Këshillit Ministrave Shoku Mehmetçiu viziton më 5 prill disa rrethe që u goditën nga tërmeti. Megjithse tërmeti u dëmtoi banesat e kamjen, fshatarët e lokalitetit të Terpanit që takohen sot me Shoku Mehmetçiu janë të qetë. Ata e shohin tartmen plot besim. Dhe që dukim pasuje dhe tërmetit, falëm më një anë punët e shumëta dëstinës. Êshtë kjo një detyre madhe revolucionare që do të realizohet me vrullë revolucionare. Këtë besim shprejnë të gjithë banorët e këtyre anëve që kanë marrë të gjitha masat për dëpunuar pandër prerje në të dyja frontet. Në Tirpan të Beratit, në Glaftët e Pelenës e në Balaban të Përmetit, njerëzit shprehin linjat më të ngrohta për partinë dhe për vëllezërit e tyre që renden nga gjithë Shqipëria për të ndihmuar në këto çaste të vështira. Shoku Mehmetçiu përgëzon për punën e mirë që po bëhet, për masat që janë marrë për të zhdukur sa më parë pasojat e tërmetit. Në fshatin Rabie, Shoku Mehmetçiu viziton ndërtesat të dëmtuara. Ai bisedon përzemërsisht me banorët dhe specialistët. Se shpejti këtyre shkatrimeve nuk do të mbetet asnjë gjurmë. Se du do të ngrihet një fshat i ri, edhe jeta do të përpërihet, do të bëhet më e gjallë, më e bukur se përpara. Një takim tjetër pati Shoku Mehmetçiu në rrethin e Përmetit. Pas u informua nga sekretari par i Komitetit Partisë të Rrethit Bato Karafili mbi gjendjen dhe masat e menjëhershme që janë marrë, Shoku Mehmet dha këshilla të vlefshme për zbatimin e vendimit për zhdukjen e pasojave të tërmetit, për mobilizimin e gjithë forcave për të kryer sa më parë edhe detyrat e stinës. Në 6 prill, udhëheqësi i dashur i partisë dhe i popullit ton, Shoku Enver Hoxha, erdhi për të vizituar zonat e dëmtuara nga tërmeti. Me të takuar me Shokun Mehmet dhe udhëheqës të tjerë që vizituan më parë krainat e prekura nga tërmeti, Shoku Enver informohet mbi masat që janë marrë për të ardhur në ndihmë të dëmtuarve.
Vizitën e parë, shoku Enverogja e bëri në rrethin e Tepelenës. Për të biseduar me partin me shokun Enver, në qendër të lokalitetit të Krasit kanë ardhur me mira fshatar të rrethit Tepelenës, punëtor të Memalijajt, vullnetar specialist nga krainat të ndryshme të vendit tonë. Takimi me shokun Enver, thonë fshatarët, na jep më tepër krah për të ndrejtur sa më shpejt dëmet e shkaktuara nga tërmeti dhe për të ecur më përpara në rrugën e socializmit. Gjithkush, duke përqafuar shokun Enver, shpreh dashurinë e pafund për partinë tonë, ndjen ngrohtësinë dhe kujdesin prej nënës së saj. Është ky kujdes i partisë që i prekthej zemrat e njerëzve dhe i bën ata të pamposhtur para çdo fatkeqësie. Dashurinë dhe respektin e madh të popullit të Tepelenës për partinë dhe shokun Enver, shprehin në këtë miting edhe shoku Rebanisheu, sekretari i parë i komitetit të partisë rrethit. Shokët e mi dhe unë, tha në fjalën e tij shoku Enver, jemi dërguar këtu nga partia dhe qeveria dhe mund të themi nga gjithë populli shqiptar për të bashkuar me ju në këto momente të vështira. Kur muarëm vesh tërmetin e 3 prillit, u hidhruam edhe s'na kaloi shkua që të vinim këtu te ju për të takuar drejt për së drejt, pasi si shtot populli, i dhërimi brenga kalohet shpejt së bashku. Shoku Enver shpreu bindjen se së shpejti pasojat e tërmetit do të zhduken edhe se detyrat tjera të rëndësishme e presin popullin e Tepelenës. Pastaj shoku Enver foli për forcën tonë të madhe si dhe për fitoret e kinës popullore në nudheqen e shokut Mao Zedong. Nga ky miting, populli i Tepelenës përshëndet Komitetin Qendror të Partisë, Këshillin e Ministrave dhe Kongresin e 9 të Partisë Komuniste të Kinës. Takimet dhe bisedat me udhëheqjen e dashur do të mbeten të paharruara për banorët e këtyre anëve. Në lagjen bregas të këtij fshati, shoku Enver takohet me kooperativistë dhe specialist vullnetar nga zona të ndryshme që punojnë në ndërtimin e shtëpijave të dëmtuara. Përshënditur me kooperativistët, shoku Enver shpreh gëzimin e madh që në familjet e tyre nuk pati humbje në njerëz, se sa për shtëpitë, ato do t'i ndërtojnë më të bukura, më të mira se qishin. Duke biseduar ngrohtësisht me pjesëtarët e familjes së Jonus Aliaj, ish partizani brigadës së parë sulmuese, shoku Enver edhe shokët e tjerë udhëheqës u dhanë njerëzve këshilla të vlefshme për ndërtimin e shtëpijave. Në qendër të fshatit Ninësh janë ndërtuar mira veç që kanë zbritur nga Beja e Damsi, nga Gjerbësi, Qërusha, Kuta e fshatët e tjerë të Mallakastrës për të përshënditur udhëheqësin e dashur.
Kalatimun e organizuar në këtë rast fletë shoku Petrak Magjistari, sekretari pari i Komitetit Partisë së Rrethit të Fierit. Vizita e shokut Enver në këto ditë të vështira për banorët e Mallakastrës është një ngjarje e shënuar që i bën njerëzit më të fortë për të kaluar me sukses çdo fatkeqësi. Banorëve të kësaj zone, shoku Enver Hoxha u solli përshëndetjet e ngrohta të partisë dhe qeverisë. Ai theksoi se ne jemi më të fortë se tërmeti, edhe më të fortë se tërmetet e tjera, si ai i 7 prillit të 1939-s, kur si rezultat i pushtimit fashist, shumë ku ju dogjen shtëpitë, ju vranë të afërmit. E përballuan me pushë në krah të tërmet, dhe pastaj me kazme e lopata shëruan plagët e ti. Tërmeti i tanishëm është një gjë që do të harrohet brenda pak ditësh. Bile mund të thuash se ky popull trim, heroik, modest e bujar, e ka harruar që tani. Ashtu si shta shoku Enver, i gjithë populli ynë i madh dhe i vogël, komunist e patriot, janë sot me mendje dhe zëmër këtu tek ju. Kudo gjatë rrugës shihen kolona makinash. Shkojnë ato drejt fshatrave të rënuara nga tërmeti, të çojnë atje ndihmën që ka përgatitur dore e fuqishme e popullit. Afër Greshicës, shoku Enver dhe udhësit e tjerë të partisë takojnë me vullnetar specialist Dibran që u vinë në ndihmë banorëve të zonave të dëmtuara në jug. Një vit më parë, kur ratë tërmeti në Dibër, kamalësor punëtor patën me disyre edhe Mallakastriotët e Tepelenasit. Në fatkeqësi në re, ato janë përshkëri bashkë. Pastaj, shoku Enver viziton fshatin e Kal, ku u prit me ngrohtësi nga banorët e kësaj zone. Në fshatin e Kal, udhëheqësit e partisë nderojnë kujtimin e bijve dhe bijave të Mallakastrës që ranë përfitoren e revolucionit popullor, kujtimin e eroit të popullit Dervishte Kali. Duke biseduar përzemërsisht me popullin, shoku Enver Hoxha shtroi një seri çështjesh, sidomos për edukimin komunist të punonjësve, mbi vijën e drejtë marksiste-leniniste të partisë për një përgatitje djethanshme ideologjike të njerëzve. Shoku Enver vlerësoi mobilizimin e kooperativistëve në këto ditë pas tërmetit, shtroi nevojën e një pune edhe më të mungurse për të përfunduar me sukses mbjelljet e pranverës. Duke folur mbi detyrat e përgatitjes luftarake të popullit për të qenë gjithmonë i gatshëm në mbrojtje të ideut tonë socialist, shoku Enver ngriti lartë traditat luftarake të popullit të Mallakastrës, nga gjiri të cilit ka ndal shumë luftëtar trima, nga gjiri të cilit ka dal shoku i një dashur, udhëheqësi i partisë dhe i popullit, eroi i popullit Mehmet Sheu. Në fund të fjalës së tij, shoku Enver Hoxha ju uroi edhe një herë suksese në punë banorëve të Mallakastrës. Gjithnjë të arrini fitore të reja në frontet e ndërtimit socialist për lumturinë dhe gëzimin e të gjithë popullit. Jeruna i kësaj vizite do të mbetet e paharruar për banorët e këtyre anëve, për specialistët vullnetar të ardhur nga e gjithë Shqipëria. Vizitat e shokut Enver dhe udhëheqësve të tjerë shtuan vërullin dhe entuziasmin në punë në gjitha zonat ku ratë tërmeti.
Të kujton luturima e këtij traktori nesër fajum të traktoristëve në vjetorin e 1967, kur midis të ftohtit dhe dvorës, ata qan rrugën në kryet autokolonave që shpinin në divër e librasht që reste e lënd të tjera ndërtimi. Sikur tërmeti për një qast i thandal rjedhës e vrusme të jetës son, por nuk ndodhi ashtu. Fatkesia natyrale i bashkoj njëzdit edhe më shumë, i bëri ata më të fort, më të vendosur për të kaluar çdo vështirësi. Dhe në këtë betejë nuk u harua fronti tjetër i rëndësishëm, puna për të kryer me sukses mbjelljet e pranverës. Duke patur parasysh këshillat e shokut enver, kudo luftohet për të fituar kohën e humbur për shkak të motit të keq, për të mbjellë sa më shpejt kulturat e ndryshme bujqësore. Ndërsa zien puna, jeta kudo është normale. Gjithçka është organizuar më së miri që njerëzit të mos e ndjejnë patkeqësinë që porsa kaluan. Megjithse jo në kushtet e nevojshme, ndër shkolla mësimi vazhdon rregullisht. Me të mbaruar mësimin, nxënësit rreshtohen pranë prindërve, vëllezërve të tyre, për të dhënë edhe ata ndihmë në ndërtimin e banesave. Vullnetar specialisti nga Lura vinë të nderojnë kujtimin e rojit të popullit Gjokdoqi, emrin e cilit mban si kooperativa bujqësore e Lurës në Dibër, ashtu edhe ajo e fratërit në rrethin e tjerit. Aty ku ky bir i Lurës derdhi gjakun e tij për shërimin e Shqipërisë, aty do derdhet edhe djersa e jon për të ripërtërirë jetën e re të vëllezërve të Mallakastriot. Me gëzim dhe entuziazëm të madh revolucionar, e priti populli ynë telegramin e presidiumit të Kongresit të 9 të Partisë Komuniste të Kinës, ku shprehet keqardhja e thellë me rënjen e tërmetit në vendin tonë. Ashtu si shtuhet edhe në telegramin e përgjigjes të shokut enver, ky është një frymëzim dhe inkurajim i madh jo vetëm për ata që psuan nga tërmeti, por për gjithë popullin shqiptar. Ndjenjat më të mëdha të dashurisë e respektit për popullin vllakinez, partinë e tij komuniste dhe shokun Mao Zedong i shprehin banorët e zonave të dëmtuara nga tërmeti, shokut Li Tianxuan, të ngarkuarit me punë të ambasadës së Republikës Popullore të Kinës. Ashtu si thuhet edhe në telegramin e presidiumit të Komitetit Qendror të Partisë Komuniste të Kinës, populli heroik shqiptar në ndërveqjen e drejtë Partisë Punës së Shqipërisë, me udhëheqjen e madh të popullit shqiptar, shokun Enver Hoxha në krye, do të zhduk shpejt pasojat e tërmetit, do të vazhdoj të marshoj fitimtar për para në rrugën e gjithë të revolucionit socialist edhe të ndërtimit socializmin. Në fshatrat që janë dëmtuar rënd nga tërmeti, diskutojnë projektet e fshatrave të rinj socialist, që do të mrijen së shpejti.
bashkohet kështu mençuria e popullit me dijet e inxhinierëve, bijve të këtij populli. Kryetari i Komisionit të Shtetit për zhdukjen e pasojave të tërmetit, shoku Spiro Koleka, uron për ndërtimin e këtyre fshatrave që do të jenë të sistemuara më së miri për t'ua bërë jetën më të lehtë, më të bukur. Optimizëm të patreguar ngjall kjo dhuratë e çmueshme tek fshatarët patriot të këtyre anëve. Planet vijnë me njëherë në jetë dhe për zbatimin e tyre punon e gjithë Shqipëria. Ndërtojen shtëpijat më të bukura, më të forta, se themelit e tyre po ngrihen nga duar dhe djersa e gjithë popullit. Është e largë dita kur fatkeqësia do të harrohet, shtëpitë do të ngrihen të reja dhe të bukura, dhe në zemrat e mendjen e njerëzve do të mbetet i pashlyshëm kujtimi i kësaj pune, i kësaj force që po mposht vështirësitë, i këtij zakoni të bukur të ditëve të revolucionit, kur fatkeqësia kthehet në burim energjisë të reja të pashtershme.